Përshëndetje, në këtë orë mësimore do ju prezantojmë me këtë pamje. Pra, do të krijojmë si dizajn disa butona, që nëse klikojmë te butoni red, mund të shtojmë pjesën e score e pikëve dhe mund të vendosim dy inpute që mund të shkruajmë brenda inputit, të klikojmë te plusi, automatikisht shkon tek butonat përkatës. Pra kjo është pamja. Si fillim le të krijojmë pjesën e dizajnit. Atëre, po krijoj dy butonat e mëdhenj, pra në pjesën e dizajnit, po marr një buton dhe të nis ta formatoj. Pra e rëndësishme është që ne të krijojmë një buton dhe më pas ta duplikojmë atë. Pra këtë buton e stilojmë, pra ja vendosim formën dhe më pas e stilojmë atë. Atëre nisim, meqense ky është një buton, po vendosim me pjesën, po e formatojmë gjithçka në lidhje me butonin blu. Pra çdo gjë ose çdo emër ose është tekst, e vendosim fjalën blu. Po vendosim blu dhe ID-n e këtij butoni e vendos blu buton. Le të vendosim disa atribute, po vendos font size-in, po e arrisim. Tjetër, çfarë mund të bëjmë? Mund vendosim border radius, mund të arrisim pak dhe ta bëjmë formën më ovale. Okej. Tani le të nisim me ta duplikojmë atë. Pra bëra një duplikim, një kopje origjinale të saj. Vetëm gjë që duhet të ndryshoj është nga pjesës që kisha blu t'i bëj red. Atëherë vendosim red. Okej. Edhe vendosim me ngjyrën red. Atëherë, e shikojmë. I vendosim të dy, pra e shikojmë pak butonin blu si e kemi për masat. Pra 110 me position. Atëherë mund të spostojmë ato, ose mund të lëvizim me koordinata, ose mund të spostojmë majtas djathtas. Atëherë po i spostoj pak duke lëvizur me shigjetat majtas djathtas. Okej. Le të nisim tani me formatimet të tjera. Për shembull, të vendosim pjesën e sipërme, të vendosim një label. Dhe kjo label do jetë label në lidhje me score-et. Atëherë vendosim blu, atëherë score blu. Po vendos emrin blu, viewport score dhe label blu. Po vendos fjalën score. Po e formatoj edhe këtë ngjyrën blu. Pra gjithçka me blu. Mund të rris edhe font size-in. Po rrisi font size-in. Le të vazhdoj dhe ta duplikoj atë. Dhe çfarë mban blu e bëj red. Nis, vendos përsëri emrin red, score dhe label. Meqense ajo është një label. Dhe bëj blu. E bëj red me fund. Okej. Pra deri më tani kemi të tillë pamjesh. Le të vazhdojmë prapë tani të bëjmë ndonjë dizajn tjetër. Për shembull, po marr një label. Po vendos. Por më komode do ishte sikur të vendosja në këtë pozicion. Pra po vendos në këtë mënyrë. Okej. Pra i vendosim në njëjtin drejtim, orientoni me pjesën e shigjetave. Atëherë vendosim pjesën e score, pra pjesën e vlerës. Atëherë vendosim buton, viewport, score, viewport value. Pra këtu do jenë ato vlerat e pikëve që ne do kemi. Le ta formatojmë edhe këtë, për të rrisim një font size. Ta vendosim. Dhe edhe këtij labelit vendosim ngjyrën blu. Okej, le ta duplikojmë atë. Vendosim në pozicionin e saj. Dhe të gjitha atributet nga blu i vendosim red. Pra,
red score value. Vendosim ngjyrën red. Pra duke bërë një objekt dhe duke duplikuar, ne kemi shumë të thjesht të bëjmë një kopje tjetër të ngjashme me të. Pra kjo është pamja. Le të nisim tani të japim një event butonit blu, që nëse ne do klikojmë, të rritet numri i skoreve. Vendosim emrin e ID-s së butonit. Do duhet që ne të bëjmë klik dhe të çojmë në destinacionin e numrit, atë po deklaroj një variabël, po vendos një emër këtij variablit, po lë variabël publik, po lë jashtë saj, vendos blue score. Dhe po vendos vlerën fillestare 0. Po jap një vlerë dhënie këtij, do të them po i rris vlerën këtij butonit, pra këtij variabli, falni, po vendos blue score barabartë me blue score plus 1. Pra nëse ne do klikojmë mbi butonin blu, ajo do rritet plus 1. Ne ta provojmë. Nëse ne do t'i bëjmë run, pra gjithsesi po i bëjmë një underscore, që të jetë më e kuptueshme. Pra nuk po e lë bashkë blue dhe score, po e vendos një underscore, që të jetë më komod pjesa e pamjes. Atëre, le ta çojmë këtë. Pra këto pikë le të çojmë te destinacioni, po marrim set properties me ID. Çfarë ID e ka pjesa e values? Atëherë le të marrim blue score value dhe vendosim tekstin. Si tekst nuk të vendosim tekstin, po vendosim variablin e saj. Variabli jon është blue score. Nëse bëjmë run dhe klikojmë te butoni blue score blue, automatikisht rriten score pikët nga 1. Ne mund ta kopjojmë të gjithë këtë event, pra duke filluar nga fillimi deri në fund, kopjoje, bëj Ctrl+C dhe Ctrl+V, pra bëjmë pasting. Më komode është që rreshti 6 të shkojë sipër, pra ne ti kemi deklaruar një variablat sipër dhe më pas i përdorim fjalën blue e bëjmë red, dhe ku kemi fjalën blue e bëjmë thjesht red. Nga eventi 7 deri në pjesën e poshtme. Atëre, pra red score. Dhe të dy butonat funksionojnë. Pra nëse ti klikon te butoni red, automatikisht ajo rrit pikët e përgjithsisht të vendeve të tyre. Dhe red. Dhe ta bëj. Pra kjo ishte pjesa e butonit red dhe pjesa tjetër ishte e butonit blu. Ja le ta provojmë. Nëse ne klikojmë mbi run, klikon te butoni blu, klikon te butoni red, automatikisht rriten pikët. Le ta shtrojmë çik ushtrimin çik më ndryshe, të shtojmë disa objekte të tjera. Pra të vendosim disa text input-e, që nëse të vendosim një tekst brenda text inputit, të shkoj brenda butonit blu ose te butoni red, përkatësisht. Pra si lojtar. Atëre po marr një text input, po e vendos dhe të nis ta formatoj. Atëre këtij text inputi mund të formatojmë backgroundin. Po marr një background blu, po vendos blu, ndërkohë këtij backgroundi mund të ndryshoj edhe pjesën e transparencës. Pra në pjesën e poshtme të jetë pak më transparencë. Okej, po lë i transparencë. Po ndryshoj ngjyrën e tekstit. Dhe po vendos një place order, po vendos që ai të vendosi blue player, pra lojtari blu. Dhe të vendosi emrin e saj. Po vendos emrin e ID-s, pra ID-a e këtij inputit të jetë blue input. Gjë tjetër, thjesht e duplikoj. Atëherë po bëj një duplikant të saj. Po e spostoj pak më poshtë. Dhe në vend të fjalës blue, po vendos red. Ndryshoj emrin e saj, po vendos përsëri red underscore input. Po marr ngjyrën, jo blue, po marr red. Pjesën e transparencës e kam të njëjtë. Nuk kam ndryshuar. Marr edhe backgroundin. Pra backgroundin e marr red. Okej, deri më tani
jemi komode, tani le të marrim dy butona të vegjël për të vendosur në krah. Pra dy butona i do mbartin një plus të vogël brenda. Atëherë le ta lër pak më njëm për ta formatuar atë, le të ndryshoj pak mallsinë e këtij butoni, pra po e zvogëloj pak, sepse do brenda saj do mbarte vetëm thjesht një plus të vogël. Atëherë te pjesa e background color, le ta ndryshojmë ngjyrën blu. Pra vendosim blu. Dhe si ID, po vendosim një ID buton për blu visposhtë add buton, pra me marrimend me fjalën add dhe këtu vendosim plusin. Le ta vendos lart dhe të bëj një duplikant të tij. Po e duplikoj. Dhe përsëri ke vendosur red underscore add dhe buton. Le të ndryshojmë ngjyrën nga blu e vendosim red dhe e çojmë në pjesën e drejtimit të poshtë. Tani le të japim role butonave plusit të blu dhe plusit të kuq. Shkojmë në pjesën e kodit, le të marrim një on event, pra le të marrim një event dhe të nisim të japim event plusit me ngjyrë blu. Le të marrim ID-n e butonit të blu. Ai si event do marri klikun dhe të marrim tani pra të dërgojmë te butoni blu, të dërgojmë diçka. Atëherë marrim një set properties, ti referohemi ID-s së butonit të madh blu, pra çfarë emri ka ajo? Kemi emrin shikojmë buton blu. Ne mund t'i afrohemi asaj dhe ta jep vetë ajo pjesën e komentit. Pra çfarë ID e ka ai buton. Shkojmë, marrim tekst dhe brenda tekstit do duhet që ne të vendosim vlerën që ne do mbartim, që do vendosim te kutia jon. Pra, te kutia son ne mund të deklarojmë dhe një variabël të jashtëm, por gjithsesi po e marrim me anë të get. Atëherë pjesa e get properties do thotë që ne do marrim vlerën nga ajo, ku do t'i referohemi kutisë me ID buton blu dhe këtu do marrim vlerën e saj. Pra, tekstin e saj. Le ta shikojmë. Nëse ne vendosim një emër, pra po shkruaj një emër, ju mund të shkruani emrin tuaj dhe të klikoni mbi plusin, automatikisht kjo do shfaqet tek butoni i poshtëm. Pra, në momentin që ti vendos të klikosh mbi plusin. Ja shikoni, u bindëm. Atëherë funksionoi. Mund ta kopjojmë, pra mund ta selektojmë këtë event. Pra selektoje, bëj CTRL-C dhe CTRL-V. Dhe fjalën red, pra fjalën blu bëj red. Dhe bëjmë red. Të dy butonat dhe plusi i blu dhe plusi i kuq funksionojnë. Pra kjo ishte një shembull që mundet ta bëni dhe ta dërgoni në Google Classroom me anë të share link. Atëherë le ta provojmë. Të bëjmë run, të vendosim një input, një emër, pra le të vendosni ju një emrin tuaj ose emrin e shokut, nëse klikoni te plusi automatikisht shfaqet. Le të vendosim tek kutia e inputit të kuq dhe automatikisht do shkojë tek personi tjetër. Funksionon edhe butonat e score. Pra ky do ishte një shembull, atëherë shihemi në videot e radhës. Faleminderit.